Rruga Elbasan-Qafthan, pjesë e korridorit të 8, për cilën aktualisht popunohet me ritme të shpejta në teren, është një nga projektet infrastrukturore premtuese me një dimension shumë të rëndësishëm për zhvillimin e turizmit në zonën juglindore të vendit, si dhe lidhjes së vendit me Maqedoninë e Veriut, Greqinë dhe Bullgarinë. Kryeministri Edi Rama, së bashku me zëvendës kryeministren dhe ministren e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku, ishte në teren për të inspektuar ecurinë e deritanishme të punës në rrugën që po ndërtohet, e cila fillon në dalje të qytetit të Elbasanit, në fshatin Labinot Fush dhe përfundon në kilometrin 44 në afërsi të pikës doganore Qafthan. Jemi në lotin e parë të rrugës Elbasan-Qafthan, një vepër që do të zhvillohet në 8 lote, ndërkohë që lotin e parë dhe i dytë janë aktiv. Viti 2025 do jetë viti i lotit të 7 dhe të 8, duke qenë se ka të bëjë edhe me financimet se si do të vazhdojnë. Projekti do të shtrihet në një gjurm tërësisht të re buzëllumit Shkumbin. Deri tani janë realizuar 95% e veprave të artit si ura, tombino, bokse. Ka përfunduar mbrojtja lumore dhe janë në përfundim shtresat mbushëse të trupit të rrugës, ku në total ka përfunduar 42% e punimeve.